Kryetari këshiltarve të opozitës në bashkin e tiranës, Ilir Ali Mehmeti, publikoj këtë dështun deklaratat e bëra më 28 shtator 2017 nga Erion Veliaj, që si pas ti, kundështojnë qëndrimet e kry bashkjaku të fundmi për inceneratorin e tiranës, ndërko Veliaj në eftojnë në mbledhin e jarëzakonshme të këshilit bashkjak më 21 djetor për të bërë transparentës për këta aferë. ditë më parë, Zodi Veliaj deklaroj një emision se nuk ishte ai që kishte kërkuar ndërtimin e inceneratorit Tiranës. Por se Bashkia e Tiranës ishte vetëm një klient qeveris. e qeverisë. Por mbledhjen e Këshillit Bashkiak datës 28 shtator 2017, vet zoti Veliaj e thot me krenari se është ai që i ka kërkuar qeverisë inceneratorin e Tiranës, frymzuar nga suksesi i inceneratorit Elbasanit. Nga ana tjetër ish kryetare e komisionit të themor për inceneratorët Jorida Tabaku akuzon kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj se është përgjistë si kryesor për aferën e inceneratorit e tiranës. Si pas tabakut, Velia i ka marrë për si për angazhimin financiar 98 milion euro në një kohë që nuk ishte një vendim të kshilit bashkjak dhe kur drejtori bashkis Taulan Tushe ishte shpreur me shkrim se pushteti lokal nuk mund të përbalon dhe do të koston. Që Taulan Tushe thot që unë nuk bashkia tira nuk i ka fondet tre muaj më pas Erion Veliaj i çon një shkresë dhe thotë që unë i marr përsipër fondet. Tani këtu për shkuar në burg nuk është Aulan Tusha. Ktu është për shkuar në burg Erion Veliaj i bashkë me Aulan Tusha, në të dy bashk. Ligjvënësja demokrate shprejt se prokuroria e posaqme antikorupcion është në sfit për të shkuar tek përgjithsi kryesor për inceneratorin e tiranës, ndërko përmend 4 momentet që implikohet Erion Veliaj. Së pari, kryetari i Bashkisë të së Tiranës pranoi i vetmi në të gjithë dëshmitarët e komisionit të hetimor në dëshmi që ka firmosur një shkresë për 98 milion euro, kur nuk ka pasur një vendim këshilli bashkjak. Së dyti, ka vendosur në dispozicion token. Së treti, ka Lën operimin e inceneratorit pa leja, së katërti ka miratuar një projekt dhe ka avancuar me një projekt i cili ka shifrat e grënjeshtërta. Raporti profesionali kontrol e lartë qtetit e kishë identifikuar në kohë dhe sot jemi duke i paguar inceneratorit më shumë se që duhet paguar. Sa ka shtabaku i bën apel qeveriz që ta nuloj kontratën e koncesionit e inceneratorit të tiranës pasi si pasaj nuk ka asë një mundësi që pronarët e incineratorve që janë në kërkim dërkomtar për këta aferë të kodasin shtetin shqiptar në arbitraj. Dhe qeveria shqiptare duhet pa tjetër që në momentin që spaku vendosi masën e sekuestros për inceneratorin e tiranës dhe i kaloi një administratori të përkoshëm shtetror, duhet pa tjetër të kishtë ngritur një grupune dhe ta kalon të atë në administrimin e bashkis tiranë dhe ministrisë përgjejse për manajimin e mbetjeve. Nuk ka arbitraj në botë, që dy persona në kërkim, që nuk po i gjenë, policia shqiptare, interpoli, që spaku i ka shpalur në, në kërkim dërkomtar, të shkokan dhe të, të padisin qeverin shqiptare në arbitraj.